Britsiapi, ju të shenjës së britsiapi tani, ju jeni ajo shenjë e cila di gjithmonë shumë mirë se çfarë bën. Pra, kur nuk do meni një vendim nëse nuk e keni stërholuar, stër menduar, stër analizuar, më parë. Kështu që jeni ju ata këtë muaj që vendosni për jetën tuaj dhe për gjërat tuaja. Pra, jeni ju ata që e keni përgjigjen. E keni menduar, e keni thash, e keni stabilizuar në mendjen tuaj se cili është vendimi i duhur për të marrë. Në lidhje me çështje nga më të ndryshmet, ky muaj nuk ka një aspekt të vetëm, ky muaj ka gjithë ato aspekte për të parë, dhe të gjithë ecin në koherencë me njëri tjetrin. Dhe ju e keni përgjigjen, ju e dini shumë mirë se çfarë doni të realizoni. Përveç kësaj, nëse janë çështje ligjore, administrative, ato që ju mundojnë, pra keni për të zgjidhur një çështje të rëndësishme që i tej kalon, le të themi, ato aftësitë tuaja, por këtu tani keni nevojë për ndihmën e një personi që ka këtë lloj formimi, pra e ka këtë lloj arsimi apo çfarë do të gjë mund ta quash, pra është i specializuar në fushën e vet, atëherë kjo ndihmë ju vjen, sido që të jetë ky muaj është me realizim. Çfarë do të gjë që kërkoni ta realizoni është në dorën tuaj, apo ju duhet ndihma një personi kompetent për atë fushë që ka, në atë çështje që ju intereson, kjo gjë zgjidhet. Ju jeni me zgjidhje shumë të bukur. Ju jeni me komunikime, ju jeni me kontrata, ju jeni me nënshkrime, por e keni menduar mirë dhe nuk besoj se do bëni gabime për faktin se jeni mirë të interesuar për atë gjë që doni të arrini. Kështu që po guxojeni, po ju del shumë mirë, po arritjet janë të mëdha, fal jush ose personave të tjerë që interesojnë në çështjet e rëndësishme tuaja, por që e rëndësishme është që suksesi është në dorën tuaj.